Për ta lëvizte edhe përgjigja edhe komenti që Shako Hoxha, me cilin u duk sikur pati një konflikt dha përgjatë intervistës se e dëgjoha dhe vetë. Ndërkohë ti ktheve disa përgjigje kështu me Instagram, pati një konflikt real midis jush? Konflikt real nuk ka pse të ketë, se ne jemi dy njerëz se secili vazhdon punën e vet. Unë nuk është se në 11 vjet kam pyetur Shako Hoxhën për asgjë, kështu që përgjigje, ajo më duket e pruar, por gjithsesi vazhdon seriali Burra që urren gratë. Kështu që nuk ka asgjë për të çuditur. Shako Hoxha është nga ato njerëz që pak a shumë mos e kupton dhe profesionin që ka, se domethënë njëherë del menaxher gazetarës, njëherë menaxher futbollistës, njëherë del brigadier, njëherë drejtor, njëherë komentator, kështu që i uroj gjë veten mbi gjitha. Ti je në procesin sportiv tashmë edhe do të jesh me Edi Manushi, që duket sikur është një ndër personazhet shumë dashur jo vetëm në ambientet sportive, në fakt, po edhe në pjesën e showbizit edhe